qyteti i thell konsiderohet si pjesa e fundit e pa eksploruar e tokës. Çdo vit me qindra krijesa zbulohen në këto thellësi, nga guacka mikroskopike dhe deri në peshqi përbindësh, dhe me qindra madje mira krijesa mbesin të fshehura duke pritur për të zbuluar. Duke gjetur informacion për këtë material, talasofobia, pra frika nga deti, na shoqëroi gjatë gjithë videos. Poshtë në thellësinë e oqeaneve, është e vërtetë se ka krijesa të çuditshme dhe të frikshme. Sot do të shikojmë 7 nga këto krijesa ujore që ngjasojnë me përbindësha. Përgatituni të udhtojmë së bashku drejt të panjohurës. Kalamari gjigant mund të jetë përbindësi më i famshëm me tentakula që jeton në thellësi, por ky lloj kandili veçantë deti shkakton një tmerr të vërtet dhe shumë i rrallë për t'u parë nga sytë e njerëzit. Duke notuar në përujë si një përbindësh, ky kandili quajtur Stygiomedusa gigandea nuk ka tentakulat elmuese si kandilet e tjerë, por ka 5 krah të fuqishëm muskulor si fletë që mund të arrijnë më shumë se 6 metra. Këto perde mishi janë vërtet masive dhe që ky lloj kandili i përdor për të kapur prenë e tij. Ato janë zgjatimi të sistemit të tretjes të veshura me mikrokanale që transportojnë enzimat gastrike dhe lëndët ushqyese nga tentakulat në pjesët e tjera të trupit. Kjo do të thotë se gjau tashmë po tretet, pasi të jetë mbështjellë në tentakulat mbytëse të krave të përbindshit, të cilat janë praktikisht të padukshme në habitatin e tyre. Çdo kush prej jush mund të mendonte se kjo është gjëja më e përafërt që ka arritur natyra për të krijuar një të tillë mishngrënës. Sado e frikshme që duket në pamje të parë, është shumë miqësore si kafsh. Një peshk i vogël i quajtur Talasobathia është vërejtur duke ndjekur atë nga do që shkon, por pak gjëra dihen për marrëdhënie simbioze të këtyre organizmave. Duke marrë emrin nga lëkura e tyre pa luspa dhe mishin e tyre pothuajse gelatinoz, snellfish janë të lidhur ngushtë me peshkun e famshëm të quajtur blobfish. Ata mund të gjenden në çdo mjedis detar, nga pyjet e ngrota të leshterikëve deri në ujërat më të thella, në të cilat të shpar ndonjëherë ndonjë peshk i gjallë. Këto krijesa në pamje të parë ngjajnë disi të lezetshme dhe të pafajshme, por s'duhet t'ju gënjej pamja jashtme. Edhe pse pa tentakula të frikshme ose dhëm demonik, disa kërmijnj shfaqin një sjellje parazitare gjatë riprodhimit të tyre. Duke përdorur gungat të ngjashme me tentakulat, femrat e disa prej këtyre snellfish në gjinin ka reproductus lëshojnë vezët e tyre në folet e gaforeve të gjalla mbretërore, duke përfshirë edhe specjet që njerëzve u pëlqen të hanë. Një gafore e madhe, me gjëmba dhe e blinduar mirë, është një vend ideal për një peshk të vogël për të fshehur vezët e tij nga grabitqarë të ndryshëm, por prania e tyre e bën më të vështirë për gaforen të marrë frymë dhe gjithashtu pengon rritjen e saj. E gjitha kjo na kujton filmin Alien dhe mund të kuptojmë se si funksionon kjo marrëdhënie simbioze mes këtyre snellfish dhe gaforeve. Astrakodët, të quajtur ndryshe edhe karkalesat e molusjeve, gjenden në të gjithë botën, madje shfaqen edhe në pellgje të vogla me ujshiu. Ata rrallë janë më të mëdhenj se një kokërër dhe kjo është arsyeja përse kushuriri tyre në thellësinë e umnerës u quajtë gigantocipris, edhe pse ai rritet vetëm sa një kokërrushi. Ashtu si të gjithë karkalecat, trupi i tij delikat me shumë këmbë është i mbështjellë pothuajse tërësisht në një guaskë të jashtme transparente si flusk, me një hapësirë të vogël për marrjen e ushqimit dhe të ujit. Tipari më i pazakonti këtyre krijesave janë sytë e tyre të mëdhenj. Në vend që të kenë sy të zakonshëm të llojit të tyre, sytë e tyre ngjasojnë me pasqyra, të cilat janë tepër të çuditshme për formimin e imazheve, por tepër efektiv në thithjen e dritës. Kjo shpjegon pse këto krijesa rrotullohen ndërsa notojnë vazhdimisht me sytë e tyre të shëndritshëm që skanojnë zonën përreth si një tip sonari. Besohet se janë grabitqar dhe kapin reflektimin e dritës që lëshojnë krustacet apo peshqit më të vegjel. Më pas i të rreqin brenda guaskës së tyre për t'i konsumuar. Për zakonet e tyre riprodhuese dihen pak gjëra, por vezët që lëshojnë shpesh duken qartë brenda guaskave transparente. Për vite me radhë, një tuf grabitqarësh luftarak në thellësi të detit, të quajtur whalefish ose peshk balene, njiheshin vetëm nga ekzemplar femra dhe klasifikoheshin me emrin si Ketomimidei, që fjalë për fjalë në shqip do të thotë imitues balene. Për pothuajse kaq kohë, një grup tjetër peshqish i quajtur Pygnosis u zbulua se pjesëtarët e tyre ishin vetëm meshkuj. Në mënyrë misterioze, dukej se atyre u mungonte trakti tretës, gjë që nënkupton se jetëgjatësia e tyre ishte shumë e shkurtër dhe qëllimi i tyre i vetëm është të çiftohen. Së fundi, një lloj tret peshku i quajtur Teptails, dukej se të gjithë ishin të mitur, të karakterizuar nga bishta tepër të gjatë dhe delikat dhe që shpesh jetonin më afër sipërfaqes së detit.
Nëse tashmë nuk e keni marrë me mend, dihet se këto krijesa tërësisht të ndryshme janë të gjitha e njëjta kafshë. Ndërsa bishtat e qiritit piqen dhe zbresin në thellësi të ujrave, ato zhvillohen në dy forma: ose në femra me gojë balene, të cilat gjuajnë peshë të tjerë me nofullat e tyre të ngjashme me sqepat e pelikanit, ose në meshkuj bignosis, pra që e kanë hundën e madhe, të cilët ushqehen shumë pak dhe ekzistojnë vetëm për të mbijetuar, por që është kohë mjaftueshme për të çiftuar. I njohur gjithashtu si një mjekër gjilpër ose mjekër rjedh, femra 13 cm e këtij lloji të pazakont peshku nuk posedon joshjen e peshkimit organik të antarëve të tjerë të gjinisë së saj. Në vend të kësaj, ajo ka një formë të zgjatur për të lehtësuar gjuetin më aktive dhe një grup dhëmbësh që janë të frikshëm dhe rëngjethës. Dhjetra prej këtyre dhëmbëve mbijnë nga pozicione të çuditshme brenda dhe jashtë gojës së saj, duke u kryqëzuar me njëra tjetrën si qepje. Çdo dhëmb përfundon me një grep të vogël dhe mund të zhvendoset në mënyrë të pavarur nga pjesa tjetër, me sa duket për të mbështjellë gjahun dhe për ta shtyrë atë poshtë ezofagut të këtij përbindshi të vogël. Shkencëtarët e kësaj fushe nuk kanë përcaktuar akoma se cilat janë ato specie që përfundojnë në këto dhëmb të tmerrshëm. Nuk është vërejtur asnjë sjellje të ushqyerit dhe këta ekzemplar janë shumë të rrallë për të mësuar më shumë se çfarë përmban stomaku i tyre. Ashtu si shumë specie të tjera detare, mashkulli me dhëmb djalli përdor aromën për të gjetur një femër përpara se të ngjitet në lëkurën e saj me dhëmbët e tij. Ai qëndron për pjesën tjetër të jetës së tij, pikërisht aty, i ushqyer nga gjaku i saj, ndërsa lëkura e tyre shkrihet dhe pjesa më e madhe e trupit të tij atrofizohet. Tunikat ose shiritat e detit janë zakonisht kafshë pothuajse të palëvizshme me gojët e tyre të vogla që ushqehen me specie të tjera. Sidoqoftë, në thellësinë e oqeanit, planktoni mund të jetë i vështirë për t'u gjetur, kështu që shumica e kafshëve që jetojnë në thellësi duhet të varen nga purime pak më të mëdha ushqimore. Tunika mishgrënëse e thellësive ka evoluar një gojë të madhe të hapur vertikale për të kapur krustacet të vegjël që futen brenda, duke ndjerë një siguri të rreme, por në realitet bie në kurthin e tij transparent. Në vitin 2009, një specie tjetër mishngrënëse, por me dallim nga e para kishte një gojë horizontale, u gjet në brigjet e Tasmanisë. Ndoshta gjëja më e çuditshme në lidhje me këto kafshë është se sa të afërt janë ata me ne. Tunikat janë akordat, që do të thotë se ata fillojnë zhvillimin embrional me anatomi të njëjtë si njerëzit, që dihet se janë vertebror. Një tipar i tillë që ne fillojmë të ndajmë është notokordi, i cili zhvillohet në shtullën kurrizore për ato krijesa që kanë një skelet të brendshëm. Ndërsa një tunikat rritet, ai thjesht thith notokordin së bashku me trurin, ndërsa vazhdon jetën e tij si një krijesë zakonshme që ushqehet, ndërkohë që rrihet pa lëvizur në të njëjtin vend. Pelagothuria natatrix u përshkrua për herë të parë në vitet 1990. Thuhet se ishte një fenomen i zakonshëm në ekspeditat e asaj kohe, por që atëherë është parë shumë rrallë. Nga të dhënat e anatomisë së saj dhe disa ekzemplar të ngordhur, ne dimë se në fakt kjo kafshë është një kastravec deti shumë i pazakont që kalon gjithë jetën e tij i zhytur në ujë. Rrjeta e atij transparente në formë çadre është në realitet një modifikim ekstrem i tentakulave që normalisht duken se bashkohen në gojën e një kastraveci deti. Gjithashtu ajo është gjigande e krahasuar me trupin e tij të vogël e ngjashme me qesen. Duket se ushqehet me çdo grimcë të vogël që bie në gojën e tij të zbrazët e ngjashme me hingën. Me trupin e tij të tkurur dhe pendët gjigande, me sa duket pelagothuria nuk ka nevojë të pushojë kurrë në fund të detit, ndryshe nga kastravecët e tjerë të detit, të cilët e kalojnë pjesën më të madhe të jetës duke kërkuar ushqim në tabanin e detit. Në thelb është një kastravec deti që jeton një stil jete të ngjashëm me një kandil deti.